Mbrëmja 24 janarit përmbylli me një incident 28 orar që në fjalve dhe akuzave të ashpra mes kërë bashkja Guderion Velijaj dhe presidentit të fëshëfës Armand Duka. Pra në shtëpisë kreut të institucionit të futbolit shpërtheu një lëndë plase. Palet të distancuan me njëherë nga kjo akt duke kërkuar zbardhje në gjithë njarjes. Për plasjet verbalin në distancë po zhvillohen disa dit para zgjedhjeve për kreun e federatës e futbolit në vend, po zitë që Duka e mban që nga viti i largët 2002. Arman Duka është një figur shpeshe e rekontestuar, si nga ish futbolist dhe legendat të sportit e deri të presidentët e klubeve apo futbolist aktual. 59 vjeqari përkërkon mandatin e 6 të radhazi në kryet e qeverisë e futbolit shqiptar. Me sa rritjeve të Dukës mund të cilsojmë ndërtimin dhe rinovimin e 3 stadiumeve kryesore në Shqipëri, Elbasan Arena, Loro Borici dhe Erl Benja. Një tjetër kulmim sportiv është dekualifikimi kualifikimi par historik i Shqipërisë në euro 2016. Por, 20 vitet të dukës në kryet të fëshëfës nuk janë shoqëruar gjithmonë me njarje pozitive. Trukimet e ndesheve ka që një nga elementet më të lakuar gjatë dinastisë duka. Trukimet të cilat janë pareqitur edhe në raportet e UEFA-s. Rastis këndërbeu ka që më i madhi. Klubi Korçar u dënua nga UEFA me 10 vite përjashtim në 2018-ën, pasi kishte kishtë trukuar në ndeshja në Champions League, Europa League, kampionatin shqiptar, si dhe ndeshje miqësore. Mirë po, përveç dënimi 10 vjeqar nga UEFA, në Shqipëri, Skëndërbeu vjoj i qetë gare në elitën e futbolit shqiptar. E për ditë sportive, Panorama Sport do të publikon dhe para pako është lajimin se qeverisë të futbolit në Shqipëri i janë blokuar logarit bankare. Kjo përshka të transfertave të dyshimta në lidhje me fondet e UEFA-së. Paratet të drejtave televizive dhe ato të pjesmarjes në kupat e Europës për klubin e tiranës nuk ishin të pozituar në logarit zyrtarit të klubit, por në logarit të tjera. E djela 23 janarit do të bënd të gjë media të glonin bë një qështje të pa precedent në Shqipëri. Bashkia e tiranës në rolin aksioneri të sport klub tirana do të padist Armand Dukën për një sër akuzash, nërë të cilat korupcion në kryet të fëshëfës duke përpiluar një dosje voluminoze edhe ndërkomtare. Dosja ka të bëj me shkelje të rënda që duka ka kryer për gjatë 20 viteve që drejton fëshëfën. Nga nga tjetër, nga vetë federata, përgjigja e erdhje shpejt. Si pas tyre, akuzat kishin të bënin me një përpjekje për të destabilizuar garën zjedhore, por ato u faktuan të hënën e 24 janarit, kur Prokuroria e Tiranës nisi zyrtarisht hetimin për dukën akuzat e kundër akuzat mes bashkisë të tiranës dhe fëshëfës u bën më të ashpra. Pas mes ditës, u mbajtën zgjedhjet për kreun e qoqatas rajonale të futbolit tiran, ku fitu e zdoli krenar Ali Mehmeti, kandidatin bështetur nga fëshëfëja. Më herët, Eduard Prodani, kandidatin bështetur nga bashkia, kishte braktisur zgjedhjet pas i kishte asur një numër të fryr të delegatve që do të votonin. Ndërko, zgjedhjet për kreun e rritë të qeverisë të futbolit në Shqipëri do të mbajnë më 2 mars futbolli shqiptar vuan për gjetjen e golit, por ditëve të fundit nuk i ka munguar aksioni as pak. Nga 23 janari, a i është mbushur me akuza, kundër akuza, apo për gënjështrime dhe publikime audio përgjimesh.